bashkëbisedoj me kolegun Mariglen Kume. Mariglen, mirëserdhe, faleminderit. Mirëserdhe, Sajda. Nga këto që unë përmenda, kemi ndonjë pritshmëri? Çfarë mund të sjellë kjo javë? Pra, pritshmëria e parë është e këtë çështje amnistisë penale. Dy grupet, pra, majoranca dhe opozita janë duke diskutuar tashmë, qoftë edhe underground, po them, ose duke dialoguar po në kuvendin e Shqipërisë, për të miratuar ditën e njëjtë amnistin penale, e cila tashmë shtyr me disa javë për shkak se majoranca nuk gjente dot votat fillimisht që kërkonte të bënte me grupimin e Lulzim Bashës, por pas divorcit që patëm, po them, në mënyrë publike, duke njohur grupin parlamentar të Partisë Demokratike si opozitën që me të cilën dialogon, tashmë diskutimet janë zhvilluar midis Çuçit dhe Gazmend Bardhit dhe pritet që ditën e njëjtë të kalohet. Deri më tani ende nuk ka një dakordsi në fakt sa i përket përmbajtjes që do të ketë amnistia penale, janë duke negociuar din deri tani të paktën nga deklaratat publike të kryeministrit Rama, që ka thënë që drafti i cili ka kaluar në komisionet parlamentare është aty, pra është dokumenti dhe nuk pritet që të hiqet në një pikë nga i draft, por mund të ketë shtim, pra duke i bërë amendime në seancën parlamentare dhe një pikë e cila është diskutuar dhe që pritet të ndryshojë në draftin e amnistisë penale është fakti që të zgjerohet fasha e përfituesve sa i përket të protestuesve që ka patur opozita. Pra dilema e majorancës ka qenë në fakt në pjesën që tek pjesa e kundërshtimit të punonjësit të policisë, pra tek protestuesit që akuzohen për kundërshtim të punonjësit të policisë, dhe nëse do të përfitojnë kjo kategori nga amnistia penale, deri më tani ka qenë disi skeptike, por edhe brenda PS-s ka pasur interpretimi që mund të ketë përfitim pra të atyre që kanë kundërshtuar dhe nuk përfitojnë ata të cilët kanë goditur punonjësin e policisë, të bëhet kjo pra ndarja e veprës kundravajtjes ligjore. Dhe në këtë aspekt presim, është ditë e hënë sot, ndërkohë deri në ditën e njëjtë presim që të ketë një dakordsi dhe të kalojnë pra drafti final me amendimet që mund të bën në seancën plenare. Pra deri diku në emër Glen, kemi të bëjmë një dakordsi, kemi të bëjmë pra, saktaj më hor, duke pranojmë që ka një marrëveshje. Shiko, është pjesë e një e realitetit të ri tani, po themi, midis opozitave, pra opozitës dhe majorancës. Pasi majoranca njohu grupin e rithemelimit, po them, si opozitën me të cilën dialogon në parlament, ka nisur edhe diskutimet në këtë kontekst për votimin e amnistisë penale. Kujtojmë që para disa javësh, gjatë kohës kur po zhvilloheshin këto negociatat midis të Çuçit, Bardhit dhe selive diplomatike, disa herë eksponent të rëndësishëm nga grupimi Basha kanë dalë dhe janë vetë ofruar në një farë mënyrë për të votuar amnistin penale me ndryshimin që të zhbët ajo çfarë u miratua në Komisionin e Ligjeve, pra që edhe zyrtarë të thjeshtë të cilët kanë qenë pjesë e hetimeve të spakut të mos përfitojnë nga kjo amnisti penale për veprat që përfitojnë në një kur janë hetuar nga një prokurori e thjeshtë e shkallës së parë, po themi. Megjithatë, ne përveç pra këtyre pritshmërive, kemi edhe pritshmëri për të parë edhe kemi edhe dy komisionet hetimore, edhe grupin negociator për reformën zgjedhore. Ditën e nesërme do tjetë mbledhja e dytë e Komisionit hetimor për sterilizimin dhe check-up, që pas konstituimit do të caktohen kam përshtypjen ekspertët, dhe ditën e nesërme po ashtu mbledhet për herë të parë Komisionit hetimor që drejtohet nga Ervin Saljani për rrjedhjen e të dhënave nga sistemi Teams. Deri më tani nuk ka patur një mbledhje, për shkak se zoti Saljani edhe për që agenda politike ka qenë jashtë, ndërkohë që ditën e djeshme dhe sot ndodhet në gjirokastër me angazhime partijake, po themi. Dhe nesër presim pastaj që bëhet konstituimi, miratohet një kalendar pune dhe propozohen ekspertët ose lihet një afat për të përzgjedhur ekspertët të cilët do të trajtojnë çështjet qoftë në Komisionin e Teamsit. Është më rëndësishme, do më thënë, ekspertët sa i përket teknologjisë, se informacionit, pra të IT-së, dhe gjithashtu ekspertëve ligjorë.
ndryshe nga koncesionet që ka nevojë edhe për ekspertë ekonomistë, të cilët duhet të zbërthejnë edhe ato proceset e prokurimin publik dhe ofertave se si janë vlerësuar. Ndër të tjera, pritshmëria përse i përket angazhime partijake, kuptimin që çfarë po bëhet përse i përket maksimizimit të votës, nga ana e zotit Basha, ne kishim një pritshmëri që t'i kishim listat deri dje në Moskavë. 6 muaj më parë, kur mblodhi kuvendin kombëtar në atë rikthimin e tij, zoti Basha deklaroi pa i vënë njëri, po them, po pa i vendosur njëri pistoletën në kokë që t'japin një datë. Dha vetë një datë që brenda 31 marsi do të kemi listën përfundimtare me kandidatët për deputet të Partisë Demokratike për zgjedhjet e 2025-s. 31 marsi kaloi, jemi sot në 1 prill dhe nuk kemi nisur ende procesin në fakt për zgjedhjen e këtyre kandidatëve dhe sipas një deklaratë të bërë nga zoti Basha ditën e djeshme të shtunën më zgaboj, Këto lista do të kalojnë tashmë në 1 maj, ku do të zhvillohet një proces. Është njëti proces që u zhvillua në fakt para zgjedhjeve të 2021-shit. Nuk mund të konsiderohet një proces i keq nëse mund të analizojmë thelbin se si procedohet me të, por sigurisht ka hapësira që mund të, pra, disa eksponent që mund të krijohet besimi, mund të bëjnë pazar edhe për të sjellë figura në, pra, mund të ndërhyet në ato grupet e tyre për të si o figura. Lobimet janë të mundshme, kriteret pasta janë që vendosin janë pak a shumë ato që janë ditur çka i mshon zoti Basha sa i përket në fakt ligjit të dekriminalizimit. Për çka këtë e pengon edhe dekriminalizimi është një tjetër pikë është që kandidatet e zotit Basha të mos kenë një background si bashkëpunëtor të sistemit komunistë në atë kohë. Kjo ose i përket, por në fakt Aida, unë jam duke e parë me një vëmendje shumë të madhe dhe pres me padurim të shoh listën, sepse diku 2 muaj më parë më ka ardhur një informacion i cili nuk e kam shumë të verifikuar në fakt, që diskutohet që? Pra, diskutohet që djali Lefter Kokës ka kërkuar që të bëj pjesë e listave për deputet të zotit Basha. Dhe deri diku në një farë mënyrë ka marrë një përgjigje pozitive, megjithatë është diskutuar edhe brenda tyre dhe është vlerësuar diçka që njerëzit harrojnë shpejt dhe kështu që mund të pranohet. Prandaj jam në fakt me shumë kurioze të pres që nëse kjo do të më rezultojë në vërtet apo jo. Që nëse do të ndodh, pastaj është një lajm. Pastaj të rrofta ajo që thua për dekriminalizimin, është një histori si këto prokurorët dhe gjyqtarët që dalin po fusin fëmijët pastaj në magjistraturë. Tani, këtë nuk di ta them, nëse të kemi një guxim për figura të tjera dhe për një gjithë përfshirje. Asë nuk di të them që këtu nuk është se ka një subjekte politike janë shumë qarta, këtu ka gjithmonë ka përcime, e majta e djatha nuk bëjnë shumë diferenca, për shumë pata ishtë deputetin pak më parë, i cili tashmë ishte me Bashën, ndërko po në këtë intervist deklaroj që me votat e ti ka ardhe rama në pushtet. Absolutisht, për më shumë se sa ka përcimet të ideologjive partijake, në rastin konkret, në qofë se do të jetë Lefter Kokës, pra, kemi të bëjmë me një ishtë deputet, ishtë minister që ta akoma ndodhet në burgë dhe pritet që të kaloj goxha vite aty, dhe implikohet për një aferë shumë të rëndë që është konsideruar afera më e madhe deri më tani për çështjen e incineratorëve dhe po ashtu ka pasur akuza edhe për blerje votash e për përfshirje në proceset zgjedhore në Durrës, edhe të djalit të vet të zotit Koka. Në këtë kontekst e kam që nëse do të pranoj, do të ishte një gafë shumë e madhe dhe sigurisht nuk të krijon besim, ashtu si të thyet besimi në mënyrë të her pas hershme edhe për fjalet që jep edhe si mban si që ishte rasti që do nxjerri listën e kandidatëve për deputet deri më 31 mars edhe e shtyn me 2 muaj e çon në fund të majit edhe presim nëse do të arrihet edhe kjo pastaj.
Ndërko, nga grupimi, pra, Zoti Basha, në fakt, në atë levizin e ti, ka bërë disa organizime në DEG, që janë po. Periferike, me administrim partijak është në atë po. Grupimin e ti që ka... Që ka. Po, pjesa tjetër, do ta ketë qeverinë në hije, po diskutojnë për këtë, sepse zëra, kur flasë tuk e grupërit themelimit, Basha, Bardhe, e të tjerë, ka zëra që e kërkojnë, edhe nga radhët e tyre një gjithë të tjilë. Prej kohë është kjo, do më thënë, që kur edhe gjatë kohës që ka qenë Zoti Berisha, pra jo në masën e sigurisë arrest shtëpiak, por që në atë kohë është diskutuar që për të dalë një alternativë dhe për të qenë disi risi, duhet të dalim i një qeverinë e hije, por deri më tani është shumë e vështirë. Shikoj çka ka ndodhur, pra pse u bashkua edhe grupimi Bardhi te Zoti Berisha, po themi, u bë ky bashkimin e diversitet, sepse e kuptuan që ka shumicën e demokratëve, po në kushtet kur ajo shumicë është pa një vul dhe pa logo, pa asnjë gjë zyrtare, sigurisht ka shkuar aty sepse vetëm për figurën e një personi. Kupton? Dhe në momentin që ata kanë shkuar për figurën e një personi, ta lësh atë jashtë një formacioni qeverisës është diçka, dhe më thënë që edhe e rrezikshme, por edhe duhen bërë kalkulime të mira për të bërë, sepse mund të rezultojnë që ata kanë pritshmëritë të tjera, pra të ka i personin që shumit, që okej, dakord, nuk është shumicë dhe nuk mund të paktën si pas të gjitha këtyre zhvillimeve që kanë ndodhur, zgjedhjeve që kanë ndodhur lokalet, nuk mund të arri që të shkojnë në pushtet, por me gjitha të edhe se sa vendim apo levizje zgjuar mund të jetë që talë është totalisht jashtë, edhe për shkak se ka, pra, ka masën që është shpallur në ngrata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pra mbetet për të parë, dhe ky është diskutimin që zhvillohet në fakt edhe brenda grupit parlamentar të tyre, që diskutojmë për këtë pjesë, nëse është, pra, duhet që të krijojë një qeveri në hije, apo... dhe a duhet ta lënë Zotin Berisha jashtë këtij formacioni. Megjithatë, ende deri tani nuk ka diçka të kristalizuar, emrat të cilët përfliten edhe të cilët qarkullojnë patjetër që kanë mes tyre, por përderisa nuk ka një vendim fillimisht që duhet apo jo ta nxjerrin këtë ekipin në hije se kush do jetë kabineti qeverisës, nuk është të tepër të flitet edhe për emra, kam përshtypjen. U dike një javë intensive, në kuadrit asaj që ne thamë, por edhe të punës që po bëjnë subjektet? Absolutisht, pra tashmë subjektet edhe nga edhe kryeministri, por edhe, pra edhe Partia Socialiste, por edhe opozita tashmë, për pos atyre angazhimeve që kanë në institucion për në parlament, shumicën e kohës e kanë në takime me strukturat, pra ndonë se jemi më shumë se një vit largë, ose diku një vit largë nga zgjedhjet politike të 2025-ës, të dyja kampët është më njëra me një marsh më të shtuar, si që është mashëranca që është gjithon avangardin në këtë pjesë, të diku është tjetër pasi ka mbyllur disa plagë në organizimin e brëndshëm, të dyja palet ka nisur aktivitetet e tyre për mobilizimin e strukturave për të bërë gati për zgjedhjet e 2025-ës. Dhe po ashtu duhet kujtojmë që është një grupune i cili diskuton për reformën zgjedhore, se çfarë mund të arrijnë, pra pasi dështoi komisioni posaçëm me reformën zgjedhore, janë dhe dy komisione hetimore, po ashtu çështja e amnistisë penale që përbën shumë interes nga të gjitha kampet politike, sepse që të gjitha kanë disa persona të tyre që pra i kanë para drejtësisë. Dhe në këtë kontekst është një javë me shumë aktivitete dhe me agjendë të ngjeshur qoftë politike, partijake, por qoftë edhe parlamentare në institucionet, pra në kuvend dhe në parlament. Mirë, nuk po të falenderoj për gjithë sasolla në vëmendje, ne do i shohim hap pas hapi, besoj, nëse ka surpriza ose s'ka. Sot është dhe 1 prilli, unë nuk e di që të ketë ndo një aktivitet që të nga qënë një nga këto marveshjet, se në kuatër të 1 prillit... Nuk e besa, jo, e kam bërë pushim, tisë. E kam bërë pushim. Falim derit. Falim derit.